Faleminderit zonja në kryetare. Unë do të filloja fjallën time me një thënje të famshme të shkrimtarit Graham Greene, i cili thot: Armiqtë tanë më të qi nuk janë njerëzit e paditur dhe të thjeshtë, sa do mizor që t'jenë, por të zgjuarit dhe të korruptuarit. Fatkeqësisht, ky vend, kjo majorancë ka njerëz të zgjuar, por ka edhe njerëz shumë të korruptuar. Tani, në këtë raport që patëm sot nga komisioneri, do ta filloja nga mangësitë që ka vetë sot institucioni i komisionerit, që i mungojnë 7 vende vakante. Pse mungojnë 7 vende vakante? Tregon që nuk duan ose kriteret për të patur rekrutimin e tyre ose janë të vështira, ose ka dy arsye tjera të cilat u mendoj që janë shumë të rëndësishme, ka të bëjë me largimin e profesionistëve nga vendi, atë që sot kryeministri jon pun ka, po profesionist nuk ka, dhe dyta ka të bëjë nga frikas nga organet ligjbatuese, veçanërisht nga struktura e posaçme antikorrupsion, për një arsye, sepse ka rezultuar shumicën e rasteve që janë proceduar penalisht nga punonjësit e këtyre institucioneve, është një numër mjaft i lartë. Tani, i nderuar komisioner, sigurisht problematika më e madhe që ne kemi sot janë tenderimet në institucionet qendrore, në për ministrit dhe në për bashkit. Kjo është fakt, nuk mund ta mohojmë. Problem jashtëzakonisht i madh, të cilët unë e kam me shumë shqetësim, ka të bëjë edhe me, përveç personave të cilët ka lidhje familjare të afërme ose lidhje me drejtues institucioneve, apo me kryetarët e bashkive, apo me ministrit, problemi tjetër që i cili është përsëri që ka raste konkrete me personat të cilët kanë rekorde kriminale, të cilët janë dënuar në shtetet e Europës për trafik kokaine e gjithçka tjetër, dhe të cilët kanë ardhur këtu dhe marrin miliona euro tendera, dhe të cilët janë personat të cilët janë ekstraduar në drejtim të vendeve të BE-s, të cilët vazhdojnë aktivitetin dhe kompanitë të tyre vazhdojnë të marrin miliona euro në bashkinë e Tiranës, në për ministri, apo në institucionet e tjera publike. Jashtëzakonisht problem i madh ky. Tani, referuar të gjithë zonave që ju dhatë për vitin 2023, ne vlera e këtyre përkorime arrim vlera 1.1 miliard euro ose 9.4% të GDP-së. Ne zëmë vendin e parë në gjithë rajone, në një kohë që Serbia ka 9.3%, Mali Zi 8.7%, Majdonia e Veriut 8.6% dhe Kosova 5.6%. Mjaft problematike vazhdojnë të mbeten ofertat fituese pranë fondit limit, të cilët edhe kolegët i thanë 85% të këtyre kontratave. Mbeten problematike ato me negocim të drejtpërdrejtë shpallë për arprake që gjatë vitit kaluar u arritën në shumë totale 23 milion euro. Ndërkohë, sa i përket procedurës prokurimi publik me një operator ekonomik të vetëm pjesëmarrës ose operator të vetë kualifikuar të njohë ndryshe dhe si tendrat me flamur të kuq, janë 2.320 tendra, si pas faqës se Open Procurement. Të gjithë ato dhëna janë dyshmi i qarë se procedurat e prokurimit publik vazhduan të përdorën dhe për gjatë vitit 2023 si një mjetë pasurimi për kompanitë në pronësi direkte apo indirekte të funksionarve politik, familjarët të tyre apo personat e lidhura me ta. Tani, si mund të ekzistoj, i nderuar komisioneri prokurimit publik, që bashkia e Tiranës është një vend që të gëllon nga korupcioni? Kishim gjuar që ekzistojnë 5%, 10%, 20%, 30%, madje edhe 50% që marrin për tenderime, për tendra. Po s'kishim gjuar kur, po kur, dhe sot, asa merte menja kur, besa asin qytetari edhe asne, që ti meni gjitha 100% drejtoret, sigurisht drejtoret 5D-ja, që fond, dhe gjithë taksat tone që pagujnë qytetarit i Tiranës, ato i merni, ato ju si më mund t'i merni ju kompanit,
si mund të kenë operatorët të cilët të bëjnë punime, jo më i kemi ne të zotë të tyre parave, ty taksat të juja dhe i marim ne, dhe ju nuk dinit asi gjë dhe nuk isha asi lloj indicie. Si mund të ndodhi dhe që kjo mund tjetë edhe një pyetje për mazhorancët që drejtori i bëte korupcionin, shoferi po gjithë tjere, kurse numri 2 i partisë dhe liste, sepse normalisht numri 2 i partisë dhe liste i bjeti tjetë kryetari i Bashkisë Tiranës. Tani, të gjitha këto gjëra që të cilët ngrejmë ne pretendimet si opozit, okej, i ngrejmë ne, por unë prap do të thoja që i thot opozita, ju prap nuk do t'i besonit, po mi marë se ju nuk a besoni ne, okej, na refuzoni, por raporti Departamentit Amerikan Shtetit, sepse kur vjen rasti, kam thënë herë tjetër, që të referoni Departamentit Amerikan Shtetit për problemet caktuare që kemi ne të opozitës, po, bëni gishtin ju, kurse kur vjen problemi për vetën e juaj, të cilë ky raport e thot, të zezin bitë bartë për korupcionin, për problematiket jashtëzakonisht të mëdhaja, nuk i dëgjoni, edhe po ja lezoj, thot raporti Departamentit Amerikan Shtetit, fenomene që zbulon e raportin që konfirmojnë si fali. Përdorimi i vazhdueshëm kontratave të partneritetit publik, privat, PPP, ka reduktuar mundësi për konkurrencë, përfshirë nga investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektorët e tjerë. Analiza e dobët dhe mungesa ekspertizës teknike në hartimin dhe monitorimin e kontratave PPP janë shqetësime të vazhdueshme. Departamenti Amerikan Shteti përmend korrupsionin, përfshirë atë në sektorin publik, gjyqësor, prokurimet publike, konkurrencën e pandershme dhe të shërbëruar, ekonominë e madhe informale, pasrimin e parave, ndryshimet e shpeshta të licitacionit fiskal dhe zbatimin e dobët të kontratave si sfida të vazhdueshme për investime dhe biznes në Shqipëri. Këto janë të gjitha gjetjet që kanë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Vazhdojmë. Që ta mbyll të mos zgjatem. Tendrat shëndetësi. Po ju merren kontrolli i lartë i shtetit për vitin 2023. Përfundim ka raport për tendrat në QSUT. Kontrolli i lartë i shtetit verifikoi tendrin për spitalin, një tendër do të marr si pikë referimi. I spitalit të ri, kabineti i endoskopisë realizuar për gjatë vitit 2022. Auditusit kanë konstatuar se pjesë përbërëse të pajisjes të paraqitura në ofertë teknike kanë ardhur në rubrikën e Shqipërisë dhe regjistruar në qendrën kombëtare të Barnave dhe pajisjeve mjekësore se cila me vete në data dhe vite të përfundoni ju lutem. Mbarova. Nga viti 2021 deri në 2022 me prodhues të ndryshëm dhe me operator të ndryshëm, çka dëshmon se pajisja është asambluar në Shqipëri, procesimi, mbledhja, asamblimi në një pajisje të një pajisje është bërë nga një shoqëri e cila nuk ka tagin ligjor teknik për të kryer këtë asamblim. Pra, para kudo që të vendë dorë organet hetuese, ato do të gjejnë shkelje ligjore. Pra, faleminderit zotë Sula. I nderuar, ju lutem se ka përfunduar koha. Do duhet që nga ana juaj edhe institucioni juaj do të jeni jashtëzakonisht vëmendshëm, sepse do të jeni ju gardiani i cili do të shikoni të gjitha tenderime që bëhen.